72 orët në vim do t'jenë vendimtare për gjendjen shëndetësore të avokatit Sokol Mëngjesi, i cili u dënua fizikisht të mërkurën në Tiranë. Shefi urgjencës së traumës Gjyvalin Bushi dha për mediat informacion më të detajuar sa i takon gjendjes shëndetësore të avokatit. Nga momenti i djeshëm deri më sot, gjendja ka pothuajse është stabil, megjithse duhet ta themi që vazhdon të jetë në gjendje traume. Është dëmtim i madh. Domethënë në kokë, ndje është bërë një ndërhyrje vogël nga pjesa e neurokirurgëve dhe në ekzaminimin që është bërë sot mëngjes, është konstatuar sepse ka një ulje të edemës, e cila është një ndër faktorët kryesor që e rëndon gjendjen e pacientit. Në këto kushte, pacienti nuk ka nevojë që të kryet ndërhyrje urgjente kirurgjikale. Nga parametrat është stabil, por do pritet se si do reagojë më vonë. Duhet të paktën një 72 orë që të shihet momenti i parë se si do reagojë. Doktor Gjyvalin Bushi deklaroi se avokati Sokol Mëngjesi përveç frakturave kockore ka edhe dëmtime në tru. Duke qenë se ai kishte një dëmtim të pjesë përparme të trurit, pra përveç dy frakturave kockore që ka edhe një kontuzion, themi në një shtypje të pjesës përparme të trurit dhe pacienti ishte shumë i agjituar, u shtu edema cerebrale ose ajtja tronit dhe filloi të binte koshenca. Në këto kushte atë u detyruam që të ta intubojmë. Shpresë mërkurës, avokati vijon të jetë intubuar në gjendje të rënduar për shkak të goditjeve të rënda në kokë.